Me ne plot 25 vite. Jemi live nga radio që sot e ka ditën 25 vjet. Unë ashe kom mandru që do t'jem sot edhe sot aktiv me ju. Kjo është diçka pa imagjinueshme dhe jam shumë emocionuar, shumë i lumtur që kom përjetu këtë 25 vjetor. Ka hyrë një ekipi me këtë institucione. E dita, ma. Një organizim i jashtë zakonshëm, e përgëzoj Radio Dugazinin për këtë organizim, ju dëshiroj sukses edhe punë të bardhë ditëve të një vijë. Falë Radio Dugazinit, sot radio ka mbijetu në këtë shekull, për ndryshë e ka pas një rrugëtim të haresa si medium. Ju po e mbani gjallë radio. Teknaci, njerërit ju uroj për këtë vit 25 vjetorin e themelimit të Radio Dugazinit. Po të më shumë të rrasim ju uroj 25 vjetorin e Radio Dugazinit zëdhve, shikuzve dhe dëgjuzve. A, ide fantastike, normal, kjo është hapësirë publike për me dhonë informata qytetarve, kështu që një atmosferë të mrekullueshme e keni kriju. Faleminderit dhe urime 25 vjetorin. Atmosfera është e shkëlqyeshme, ambienti i mirë, tonë me energji pozitive. Shumë sen i mirë, shumë ide i mirë, na pas ka marë malli me bu muzike dhe në Prishtinë. I urojmë edhe Dugazinit 25 vjetorin, faleminderit shumë që jena me ta për qitë dy dekade gjysë jena bashkë për asë, e besoj që kam më knaqë edhe njëzë. 25